Kanceri i qafës së mitrës është kanceri i dytë më i zakonshëm te gratë, veçanërisht në vendet në zhvillim. Çdo vit në vendin tonë raportohen rreth 100 raste të reja, teksa më tepër se gjysma e tyre diagnostikohen në stadet avancuara kur trajtimi është shumë pak efektiv dhe shumë i shtrenjtë. Ndërkohë, sipas Institutit të Shëndetit Publik, së bashku me kancerin e gjirit, ky kancer është kërcënimi kryesor i shëndetit të grave në Shqipëri. Unë jam Ola Mitre dhe në podcastin Gjej Zërin Tënd, sot do të kemi në fokus rëndësinë që ka ndërgjegjësimi për parandalimin apo zbulimin e hershëm të kancerit të qafës së mitrës, sidomos në zonat periferike apo ato rurale. Fillimisht do të njihemi me dëshminë e një vajze 18 vjeçare, studente në vitin e parë të mjekësisë, e cila thot se nuk ka asnjë informacion mbi këtë sëmundje, ndërsa në pjesën e dytë të podcastit do të jemi me profesorën asociuar Mirela Risto, obstetre ginekologe, për të kuptuar më shumë për këtë sëmundje, vaksinën për të parandaluar prekjen nga virusi që shkakton kancerin, por edhe rëndësinë e zbulimit në kohë. Ke dëgjuar për kancerin e qafës së mitrës? Nuk kam dëgjuar për të lloj kanceri. Sa vjeç je? 18. Asnjëherë në shkollën tënde nuk është folur për këtë temë? Në vërtet nuk është se kemi folur shumë përmendet kanceri i gjirit apo llojet më të hasura të këtij kanceri, dhe për cilat bëhet më shumë bujë dhe jo për këtë lloj specifik. Për sa kohë ju nuk keni dëgjuar për këtë sëmundje, normalisht nuk keni dëgjuar edhe për pjesën e parandalimit të kësaj sëmundjeje? Jo, nuk kemi dëgjuar as për këtë pjesë. Mendoni se duhet të ketë informacion të shtuar tek të rinjt për këtë sëmundje dhe për format e parandalimit, sikurse është vaksina që mund të kryhet para kryerjes së marrëdhënieve seksuale? Sigurisht që mendoj që parandalimi është shërimi më i mirë dhe duhet informuar dhe publiku për çdo lloj mundësie që ka për të parandaluar, jo vetëm këtë sëmundje, por gjithatë të tjerat. Bëhet mjaftueshëm ndërgjegjësim në këndvështrimin tënd? Nuk mendoj se kam mjaftueshëm ndërgjegjësim, që nga fakti që nuk e kisha dëgjuar ndonjëherë dhe nga ju e dëgjova për herë të parë për këtë lloj kanceri. Për të gjithë, domethënë pa dallim moshë apo racë, për të gjithë që duhet të informojmë më shumë për këtë pjesë dhe duhet të kemi datë interesin që shfaqim, sepse zakonisht popullata nuk e shfaq këtë lloj interesi dhe as informimi nuk vjen pastaj nëse nuk interesohemi vetë për këtë punë. Sigurisht në situatë do ishte mirë që të informoni në mënyrë që të rrisni dhe vetdijen e njerëzve për këtë pjesë. Doktoresh, dëgjuam një vajzë të re 18 vjeçare që nuk ka asnjë informacion për kancerin e qafës së mitrës. E duke marrë në konsiderat që mungesa e informacionit është e madhe, do të doja ta filloni me një informacion mbi shenjat e kësaj sëmundje dhe moshat që janë më të riskuara. Kanceri i qafës së mitrës është ai kancer që prek moshën riprodhuese dhe pikun e vet e ka rreth moshës 45 vjeç, 48-50 vjeç. Pra, janë akoma zonja të reja, si nëna të reja në familje, ashtu edhe në moshën aktive të tyre seksuale, por jo vetëm, edhe vlerë sociale për shoqërinë. Kanceri i qafës së mitrës tashmë dihet që kryesisht vjen si pasojë dëmtimeve afatgjate që bën në qafën e mitrës virusi i papilomës humane, që quhet me inicialet HPV. Ky është një virus që transmetohet në rrugë seksuale, prandaj vëmendja kryesore shtrohet në mënyrën e rregullt të jetës seksuale dhe në kryerjen e marrëdhënieve gjithmonë të mbrojtura, sidomos në ato vajza të reja që akoma nuk kanë sjellur partnerin e tyre për të vendosur për lidhjen familjare që do të kenë në vazhdimësi. Atëherë, ky virus është i tillë që mbasi infekton qelizat e qafës së mitrës, mund të qëndrojnë në gjendje të fjetur për vite të tëra si infeksion aty, pra i pa aktivizuar. Dhe në qoftë se ky virus në momente të stresit, në momente kur ai gjen një imunitet të ulur në organizëm, fillon dhe të hyjë në veprimin e tij dëmtues, shumëzohet së bashku me qelizat e qafës së mitrës duke prishur ritmin e tyre normal të shumëzimit qelizor. Si i tillë, pak nga pak, virusi fillon të përhapet qelizë mas qelize, duke dhënë dëmtime në shtresat e mëtejshme, më të thella të qafës së mitrës. Në fazat kur ai kalon në këto riprodhime të pakontrolluara, pra të çrregullta të qelizave të qafës së mitrës, infektimi i tij ka arritur të themi në një stadium avancuar, dëmtimi shfaqet me shenjat e gjakrjedhjes gjatë marrëdhënieve apo me sekrecione të shtuara, me aromë të rëndë vaginale, me shqetësime të dhimbjes gjatë raportit seksual,
dhe për më shumë me rëndes në fund të barkut apo edhe me gjakosje kohë pas kohë intermenstruale, pra nga një cikël në tjetrin edhe pa u ngacmuar fare. Këto që ne përshkruam, i përkasin asaj faze të kancerit që tashmë ka hyrë në sëmundjen kanceroze që qafa e mitrës. Që të mos arrim në këto stade, ky kancer ka disa faza që quhen prekanceroze. Çto thot kjo? Mundësia që pacientja të vi të kontrollohet tek ginekologu nëpërmjet marrjes së testit nëse është mbartëse apo jo e këtij virusi, pra testimit për virusin e papilomës humane. Dhe më tej, nëse ky virus del pozitiv, pra që është i pranishëm në qelizat e qafës mitrës, i jep shansin pacientes që akoma pa u sëmurur drejt sëmundjes së rëndë të kancerit të trajtohet nga ginekologu. E dyta, jo vetëm testi i papilomës, por dhe PAP testi ose testi i Papanikolaut është në ndihmë të të gjithë grave që kryen raporte seksuale që mbas moshës 20 vjeçë. Do të thotë, një paciente një herë në 2 vjet ose një herë në 3 vjet ekzaminohet nëpërmjet marrjes së materialit nga qafa e mitrës me testin e Papanikolaut dhe në varësi të përgjigjeve, dëmtimet fillestare ndërpriten në atë stad, nuk lejohen që të avancojnë. Pra ty e vetë shansi që vetëm të shërohen nga dëmtimi qafës mitrës, pa hequr shansin që të lindin fëmijë të tjerë për familjen e tyre. Tek pjesa e parandalimit, ekziston një vaksin ndryshe nga kancerët e tjerë që mund të bëj pjesën e parandalimit të këtij kanceri. Më konkretisht, çfarë është kjo vaksin dhe kur rekomandohet të kryhet ajo? Ishte një nga pyetjet më të bukura. Parandalimi ka dy stade, ka vaksinën, ka edhe bërjen e screening ose bërjen e PAP testit dhe HPV të bizimit. Atëherë, vaksina, si hapi më i rëndësishëm, është tashmë prej 10 vitesh në treg, por së fundmi, në përmjet programeve të shëndetit publik, Ministria Shëndetësisë e ka futur atë falas në skemën e vaksinimit të vajzave 13 vjeçare. Pra, të gjithë nënat që kanë vajzat e tyre 13 vjeç, do ta përfitojnë falas vaksinën në qendrat ku i ndjekin fëmijët e tyre në konsultoret e fëmijëve. Kjo vaksin nuk lejon që në një moment të dytë, kur vajza të rritet dhe të ketë raporte me një person të infektuar mbase me një djalë me papiloma virus, të jetë vetë mbrojtur dhe të mos ketë shanse që të infektohet më. Pra, i ruan mbrojtjen për vitet që do vazhdojnë në jetën e saj seksuale. Pikërisht këtë preferon gjithë bota që të bëhet në moshën 13 vjeç kur akoma kemi një lloj sigurie që vajzat nuk kanë hyrë në raportet e tyre të para seksuale. Nga ana tjetër, bërja e vaksinës jo vetëm që ka efekt mbrojtës për më vonë, por edhe sot ka avancuar studimi për vlerat e saj në drejtim të trajtimit të formave të hershme të infeksionit viral, që të mos e lënë atë të avancojë në forma të rënda, pra nga gjendja parakanceroze të kalojnë në kancer qafës mitrës. Ka shumë vlerë kjo vaksinë. Ato kanë mundësi ta bëjnë të gjitha vajzat të cilat paraprakisht, megjithëse janë më 13 vjeçare, mund të kenë filluar dhe raportet e tyre, por verifikojnë nëpërmjet testit të tipizimit të papilomës që nuk janë mbartëse të këtij virusi deri në ato moment që ato testohen. Si e shikoni ndoshta edhe nga vizitat që ju kryeni vazhdimisht ndërgjegjësimin e grave dhe sidomos atyre rurale, por edhe nënave që kanë vajza të reja në drejtim të këtij kanceri, por edhe të masave që mund të marrin për parandalimin, por pse jo edhe për zbulimin në kohë të saj dhe garantimin e kurimit të nevojshëm. Në kontrollet që shpesh vinë në konsulta ginekologjike vajza apo edhe më të mëdha zonja nëna të fëmijëve, pak e njohin historinë se si evoluon kanceri i qafës mitrës pikërisht nga ky infeksion, nga infeksioni i papilomës virale. Ne po rritim gjithnjë më shumë ndërgjegjësimin, duke filluar ta shpjegojmë që ky është një virus i cili po qëse kryen marrëdhënie të mbrojtura, nuk ke shanse që ta marrësh ose i ke të ulta shanset për ta marrë në organizëm. Nga ana tjetër, sikur të jetë prezent në organizëm, duke bërë regullisht vizitën me PAP test dhe kolposkopi, ti zbulon fazat e hershme të dëmtimit të këtij virusi në organizëm. Një apel të fundit, ndoshta kryesisht të fokusuar tek zonat rurale ku informacioni është gjithmonë edhe më i pakët në raport me zonat urbane. Apeli është gjithmonë ky. Ta duam jetën, do të thotë ta mbrojmë atë.
duhet që të bëjmë patjetër, pavarësisht vështirësive të largësisë ose pamundësisë për të shërbyer nga mjeku afër vendbanimeve tona, të kemi të qartë që kanceri i qafës mitrës është i kurushëm, një në fazat e tij parakanceroze dhe e dyta mund të kapet, mund të trajtohet, të diagnostikohet dhe trajtohet në fazat e hershme nëpërmjet disa testeve të padhimshme. Për shkollat, në drejtim të informacionit, shumë e rëndësishme kjo për fëmijët në shkollë. Atëherë, duhet i ndërgjegjësojmë nënat e këtyre fëmijëve. Deri në 13 vjeç t'i çojmë vajzat pranë konsultorëve që të vaksinohen. Duhet që t'i mësojmë aty ku janë, në lëndën e tyre të biologjisë apo të shëndetit riprodhues që bëjnë në shkolla, të gjitha efektet që ka një marrëdhënie pa mbrojtur, pra duhet t'ua bëjmë të qartë që vetëm një marrëdhënie e mbrojtur seksuale është e shëndetshme dhe të jep një siguri për jetën. Dhe tjetra është që gjithmonë duhet të përpiqemi që të japim informimin tonë tek shoqet, tek shokët, tek rreti ynë familjar për gjërat që tashmë kanë hyrë në tregun farmaceutik, siç është vaksina, edhe për moshat mbi 13 vjeç, por kuptohet që duhet të bëhen kundrejt këshillës mjekësore dhe me një pagesë nga familjarët. Doktoreshun, ju falenderoj që ishit në këtë podcast. Faleminderit dhe ju dëgjues që na ndoqët dhe mos harroni të klikoni në kanalin e YouTube të All Green Center për të ndjekur ciklin e plot të podcasteve Gjej Zërin Tënd.